si njerëzit me rekomandimet e votës, me vjedhjen e votës, me rekomandimet e politikës, si inkriminuar, normal. Dhe kur policia të vjedhë në shërbim të politikës, këto e rezultatet, të cilat po thellohen për herë më keq, në qovë se do të bëjë krahasimin vulgar me djeshmen, në qovë se dhe i dje, si që kemi thonë, policia ishte në shërbim të politikës për arsye që dijen më tashmë se si funksionojnë gjërat në vendin tonë, sot policia është në shërbim krimit për arsye se politika është ajo që është 100% inkriminuar sot më. Në fakt, në këto që thua, dritan kanë bërë përshtypje dhe këtu më ndihmon Elkjeri si gazetar. Informacionin që kanë dalë nga gazetarë të ndryshëm të Kronikës, fillimisht 25 vjeçari që ka qelluar, është konsideruar se mund dyshohet se mund të përdorë droge, edhe si shpërndarës, përveç se përdorues edhe si shpërndarës i lëndëve narkotike.